Të nderuar shikues, mirë mbrëma. Në edicionin e sonte 21 Live News, postitujve kryesor sjellim edhe lajme dhe kronika tjera. Presidenti Hashim Thaçi në intervistë për të përditshme kroateve që një listë, duke u referuar fazës së fundit të dialogut Kosovë-Serbi, deklaroi se ideja për korrigjim të kufirit e largon rrezikun e ndarjes Kosovës dhe të krimit të ndonjë Republike Serbe brenda saj. Sipas tij, kundërshtarët e korrigjimit të kufirit nuk kanë asnjë ide, asnjë alternativë që do të siguronte njohjen nga Serbia dhe anëtarësimin në BE, NATO dhe në OKB. Kryetari i Parlamentit të Kosovës, Kadri Veseli, ndërkaq vazhdon të kundërshtojë mundësinë e shkëmbimit të territoreve, duke thënë se shkëmbimi nuk është opsion. Ai në një intervistë për Agjencinë Shtetërore të Lajmeve Gjermane DPA theksoi se një pajtim me Kosovën është për Serbin kushti kryesor nëse dëshiron të afrohet dhe anëtarësohet në Bashkimin Evropian. Veseli e ka ftuar Serbin që ta njeh Kosovën si shtet të pavarur. Ambasadori francez në Beograd, Federic Mondoloni, përsëriti qëndrimin e shtetit të tij se Kosova dhe Serbia duhet të arrijnë një zgjidhje e cila është e qëndrueshme dhe definitive dhe e cila do të kontribuojë në ruajtjen e stabilitetit në rajon. Si problem kryesor për dialogun Kosovë-Serbi, Mondoloni e ka cilësuar mosbatimin e marrëveshjes së arritur në Bruksel. Sekretari i përgjithshëm i LDK-s Ismet Beqiri deklaroi se vetmja zgjedhje për zhbllokimin e vendit shkaktuar nga, siç tha, brishësia e koalicionit qeverisës janë zgjedhjet. Në takim me degën e Pest në Prishtinë, Beqiri tha se bazuar në mundësitë që LDK-ja i kërkon në koordinim me parti tjera për ngritjen e emocionit të votbesimit për qeverinë e Kosovës, vendi shumë shpejt do të shkojë në zgjedhje. Gjykata themelore në Prishtinë me kërkesë të prokurorisë ka caktuar nga një muaj paraburgim për zëvendësministrin e zhvillimit rajonal Musa Cena dhe dy të tjerëve, Azir Shehu dhe Nyset Shala. Musa Cena dyshohet për marrje rishfeti dhe keqpërdorim të detyrës zyrtare. Lëvizja vetëvendosje reagoi sot ndaj rastit të djalit të kreut të AKI-s Shpend Maxhuni, i cili në fundjavë është gjetur arma dhe një sasi narkotikesh në veturën e gjyshit të tij. Deputeti Recep Selimi akuzoi institucionet për fshehjen e këtij rasti, duke thënë se kjo është dëshmi e shtetit të kapur. Gjetjen e substancave narkotike dhe të një arme në veturën e babait të shefit të AKI-s Shpend Maxhunit, të cilën në momentin e ndalimit nga policia po e ngiste djali shefit të Agjencisë së Inteligjencës. Lëvizja vetëvendosje konsideron kapje të shtetit. Deputeti Recep Selimi fajson për këtë presidentin dhe kryeministrin e vendit. Emërimet e kreve të institucioneve të drejtësisë dhe sigurisë, herë nga presidenti e herë nga kryeministri, e në të shumtën e rasteve duke u dakorduar me një tjetrin, kanë krijuar një situatë ku krerët e shtetit kanë ndarë këto institucione si tortën e pushtetit, duke u dakorduar se cili ta mbajnë në kontroll AKI-n, cili ta mbajnë në kontroll policinë, cili ta mbajnë në kontroll drejtorinë e përgjithshme apo prokurorinë e shtetit, madje ata kanë shkuar edhe më thellë, sepse ka institucione ku njëri takon drejtori, të tjerëve takon zëvendëstori, e të tjerët sekretarët apo inspektorët e përgjithshëm. Selimi tha se duhet bërë reforma edhe në siguri për fshirë vettingun në polici dhe në AKI. Në këtë situatë të rëndë në fushën e drejtësisë dhe të sigurisë, Kosova ka nevojë jo vetëm për reformën e drejtësisë të cilat i kemi kërkuar sa herë, por sidomos tani, më shumë se kur, ka nevojë për reforma në institucionet e sigurisë. Pra, për reforma në polici dhe në AKI. Pra Kosovës përveç vetting për gjyqësorin dhe prokurorin, ka nevojë urgjente për vetting dhe reforma në polici dhe në AKI. Për të zgjidhur problemet në fushën e sundimit të ligjit, Selimi propozoi shkarkimin e udhëhecësve të këtyre institucioneve. Dorëheqja apo në mungesë të përgjegjësisë së tyre morale, shkarkimi do të ishte fillimi i reformës së nevojshme në drejtësi dhe në organet e sigurisë së Kosovës. Vazhdojmë pjesën tematike të emisionit. Zvarritja e dorëzimit të projekt statutit të asociacionit komunave me shumicë serbe kanë nxjerrë në pas qetësimet lidhur me këtë bashkësi komunash, të cilën serbët e duan sipas marrëveshjes së Brukselit, ndërsa para kosovare thirrët në verdiktin e gjykatës kushtetuese. Kanë kaluar mbi 2 muaj që kur ekipi për hartimin e projekt statutit për asociacionin e komunave me shumicë serbe është dashur ta dorëzojë këtë dokument në Bruksel.
se puna e ekipit menaxherial për këtë projekt statut është duke vazhduar, e ka konfirmuar edhe zyra e shefës së politikës së jashtme të BE-s, Federica Mogherinit. Të dyja palët janë plotësisht të angazhuara me përfaqësuesen e lartë të Bashkimit Evropian Federica Mogherinin në përcaktimin e një marrëveshje ligjërisht obliguese për një normalizim gjithëpërfshirës. Puna në statutin e asociacionit apo komunitetit është ende duke vazhduar dhe çështja do të trajtohet në nivelin më të lartë të dialogut. Përfaqësuesi i qeverisë në dialogun me Serbinë, Avni Arifi tha se qeveria vazhdon të mbetet e painformuar për këtë proces. Të them sinqert, nuk kam rri askun, nuk kam rri as në Bashkimin Evropian. Ekipi menaxherial nuk e ka dorëzuar draftin në Bruksel dhe ne jemi ende në pritje. Ai draft është dashur dorëzohet me 4 gusht, por deri më sot as nuk është dorëzuar dhe as nuk kemi ndonjë informat për situatën lidhje me draftin. Analistët politik ndërkaq shkojnë edhe më larg, duke vlerësuar se krijimi i asociacionit të komunave me shumicë serbe është bërë pjesë e pazareve në mes të Kosovës dhe Serbisë. Çështja e krijimit të asociacionit fatkeqësisht është bërë pjesë e pazareve në mes Serbisë dhe Kosovës në kuptimin e një marrëveshje që mund të arrihet, pra është çështje e kurrëzimit nga ana e Serbisë, ose të krijohet asociacioni sipas marrëveshjes së Brukselit ose të mos krijohet fare. Se në çfarë niveli do të diskutohet asociacioni, analisti Mushkola i vlerëson se nëse vazhdojnë që të gjitha takimet të mbahen në nivel presidentësh, edhe çështja e asociacionit do të diskutohet në këtë nivel. Unë besoj se çështja e asociacionit do të diskutohet nëse vazhdon, domethënë që takimet në Bruksel të mbahen në nivel presidentësh dhe Serbia nuk do të heqë dorë në themelimin e asociacionit sipas marrëveshjes së Brukselit. Mos harrojmë se ajo marrëveshje është nënshkruar nga presidenti Thaçi, atëherë kryeministër, pastaj marrëveshja tjetër është nënshkruar, domethënë bazuar në parimet, është nënshkruar nga kryeministri Mustafa, askush nuk i ka shtyr me zor që ta nënshkruajë një marrëveshje të tillë. Por për përfaqësuesin e qeverisë në dialogun me Serbinë, Avni Arifin, diskutimi i asociacionit në nivel presidentësh do të ishte shmangje nga procedurat dhe marrëveshja e Brukselit. Kjo procedura, marrëveshja e Brukselit thotë se kjo duhet në mes grupeve teknike, pra grupit të bisedimeve që unë udhëheqi dhe nga pala serbe, e pastaj bartet tek institucionet e Kosovës, ku edhe qeveria e Kosovës duhet jap qëndrim, pastaj përpara se të aprovohet duhet dërgohet edhe në gjykatë kushtetuese. Do të ishte interesant, nuk besoj, por do të ishte interesant, kjo do të ishte një shmangje nga procedurat dhe marrëveshja e Brukselit. Serbia kërkon që asociacioni komunave me shumicë serbe të krijohet sipas marrëveshjes së arritur në vitin 2015, që parasheh përgjegjësi të gjera në disa fusha, por gjykata kushtetuese e Kosovës kishte gjetur shkelje të shumta në marrëveshje dhe sipas saj, asociacioni mund të krijohet vetëm sipas kushtetutës dhe ligjeve të Kosovës. Ish-kryeministri i Shqipërisë Pandeli Majko ka mirëpritur miratimin në parim të legjislacionit për shndrimin e Forcës së Sigurisë Kosovës në ushtri, duke thënë se siguria kombëtare e Shqipërisë dhe Kosovës janë të pandashme. Ish-kryeministri, aktualisht ministri i diasporës në qeverinë e Shqipërisë, vlerëson se ushtria e Kosovës e bën më të fortë edhe Shqipërinë. Zyrtari i lartë i qeverisë së Shqipërisë, i cili më herët ishte kryeministër dhe ministër i mbrojtjes, Pandeli Majko, ka mirëpritur transformimin e FSK-s, duke thënë se siguria kombëtare e Shqipërisë dhe Kosovës janë porës i Shqipërisë. Pandeli Majko vlerësoi edhe bashkëpunimin Kosovë-Shqipëri, i cili sipas tij duhet të ndodhë në mënyrë praktike edhe në fushën e ekonomisë. Flasim në vazhdim për ikjen e të rinjve nga Kosova. Papunësia a niveli ulët i arsimit, shëndetësisë dhe fushave të tjera ka bërë që shumë të rinj të lënë Kosovën në kërkim të një jete më të mirë në perëndim. Edhe pse kanë kaluar 10 vjet nga shpallja e pavarësisë, Kosova mbetet një nga vendet me nivelin më të lartë të papunësisë, gjendje kjo që i ka detyruar qindra mira të rinj të largohen drejt vendeve perëndimore për një jetë më të mirë. Të rinjët kosovar thonë se vendi nuk ka perspektivë për ta, prandaj shumë prej tyre kërkojnë zgjidhje jashtë vendit. Po papunësia çdo sene çka janë. Tjetër diçka s'ka ç'më thon perspektivë këtu sen për shta. Kur devish jashtë Kosovë, s'prish punë. Allah e mendoj me dal jashtë për shta. Pse mendoj me dal jashtë? Po diçka më mirë është atje krejt. Çka është më mirë sipas teje? Po dhe me punu diçka atje paguhet, këtu nuk paguhet kur gjë. Kushtet, papunësia në vend dhe shumë faktorë që po ndikojnë
prej pushtetit dhe shumë gjanave tjera. Institucionet e vendit duhet jenë më të përgjegjshme ndaj qytetarëve të Kosovës, sepse janë shumë faktorë që kanë ndiku për me ikë trit nga vendi, janë diplomum, janë të edukum, janë të arsimum dhe nuk mund të gjejnë veten në profesionet e tyre. Po normal do të me hap vende më shumë punës, do të me motivu të rritë që me najtë këto, jo veç me jep arsye që mu largu prej vendet. Njohësi çështjeve ekonomike Mustaf Kadriaj, mbetjen e gjeneratës së ri në vendeshe te krijimi mundësive më të mira për shkollim dhe punësim. Ka një pjesë e madhe e rinjtë që kanë diplomuar në këto fakultete dhe kolegje këtu në Kosovë, por që në mungesë të mos punës dhe të angazhohen dhe të kthejnë dhe thot në atë investim në përfitime, dhe tani kanë gjetë rrugën më të keqe për në këtë kohë, më që tani jemi shtetë, dhe ta kanë marrë rrugën e mërgimit, që dhe është një shenjë jo e mirë një si shtetë, sepse këtu në kamo tani tuti ardhmeri me këtë gjendje të qeverisë aktuale për dhe qeverive para prake, sa që është mëndaj mund të quhet edhe skandaloz. Sipas sociologëve, ikja e të rinjve nuk ka të bëjë vetëm me papunësinë, por edhe me shumë faktorë të tjerë. Leutrim Sahiti konsideron se Kosova nuk ka një strategji të qartë për të rinj, në mënyrë që të parandalojë ikjen e tyre drejt vendeve të botës. Edhe pse e rregullojmë çështjen e punësimit, ne ndoshta kemi probleme në shëndetësi, kemi probleme në arsim, kemi probleme në organizimin e jetës shoqërore dhe sigurisht se prapë do të kemi raste të tilla. Pra puna duhet të shtrihet në shumë dimensione, pra do të kemi një organizim më të mirë shoqëror, do të kemi rritje të punësimit sigurisht, por do të kemi edhe përkrahje për trit në shumë fusha, qoftë në shfaqjen e talentit të tyre, në arsimimin e tyre cilësor. Pastaj duhet kemi një shëndetësi më të mirë, pasi që kemi raste që pikërisht kategoria më e lartë e shoqërisë po emigron, pikërisht ndoshta edhe për kërkuar një jetë më të mirë. Sipas statistikave të Ministrisë së Zhvillimit Ekonomik, vetëm në 3 vjetët e fundit rreth 10.000 qytetarë të Kosovës kanë marrë viza të punës në shtetet perëndimore, gjithnjë në kërkim të një jete më të mirë. Vendet ku ata më së shpeshti drejtohen janë Gjermania dhe Zvicra. Vjetërsia e objektit të gjimnazit Zenel Hajdini në Zhegër të Gjilanit dhe mungesa e kushteve elementare për mësim ka bërë që nxënësit kërkojnë zgjedhje madje edhe në Gjilan për të vijuar mësimin. Në këtë objekt vjetëruar aktualisht mësojnë rreth 100 nxënës të gjimnazit Zenel Hajdini dhe shkollës ekonomike, por në këtë gjimnaz këtë vit nuk është regjistruar asnjë nxënës dhe shkolla po shkon ka mbyllje. Banorët që kanë kushte më të mira ekonomike nuk lejojnë shkollimin e fëmijëve në këto kushte të vështira, kurse një pjesë e banorëve nuk kanë ka t'ia mbajnë. Pak po, s'po kemi çfarë me bën çfarë. Shahem. Ti nga je? I Zhegrës. Pse tjerë për shkollë Gjilanë nuk mësojnë këto shkollë? Kushtet janë më të mira. Cilat kushte? Jo, është me kabinet, me gaketat, në Gjilan, me fushë sporti këtu, ski kulun, dimrit në ski. Pas kur gjë. Ne jem gjimnazi Zhegër, s'kem kushtet i kem shumë të këqija, s'kem as kabinet, as fushë sportit, as kështu. Kështë po që mi pas këmëne këtu, a me shku Gjilan? Ja mi pas kushtet këtu në Zhegër. Edhe mësimdhënësit flasin për kushtet e vështira të punës, pa kabinete, pa laboratore dhe me objekte dëmtuar shumë, pluhur nga të gjitha anët, shpesh ujë pikon nëpër klasa. Kjo klasë nga fillimi nga klasa 10 është me këtë numër të mësënësve dhe ka vazhdu. Një numër është gjimnazi natyror kjo paralele, ndërsa edhe në paralele tjera është e njëjta situate e numrit vogël të mësënësve. Bile ka rrezik që viteve në vijim të mos të mbyllet kjo. Ekziston në viti tjetër veç një paralele mbetet këtu. Prandaj është nuk e di si të arsyetohet kjo, kur shumica dojnë në Gjilan, dojnë do më thonë, përkundër që e kanë afër këtë shkollën, kjo shkollë është e vjetër, ma shumë se 50 vjetë. Pse si vetë su registrua së të nxënës? Arsye nuk muj me ditë, pse... Ska pas interesu? Disa që janë të këti vendi, janë registru në Gjilan, dikur një 12 nxënës. Dhe që është formu në Gjilan, dhe më thonë paralelin qendrore atje.
Prandaj është dikon 12, tani është tu edhe një numër që është formu paralele e plot, atje me 30 e ma shumë nxënës. Banorët kërkojnë ndërtimin e objektit të ri shkollor e në të kundërtën po humbin fëmijët. Nxënësat nuk dojnë më regjistru se është shkolla shumë e vjetër, duhet një shkollë të mesme ma të re më ndërtue, prind janë për qatë punë, duhet kjo shkollë më shkatru, më ndërtu një shkollë e re, ma re, me se ka banor, për 5.000 banor janë këto me që ana Moravës këto pari, ana Karadakut, nga Hagja, në Shordhan, Selisht, krejt janë, Llashtica, Lladova, do të një shkollë e mesme gjithë qysh më ndreqere. I mungojnë gjithë atë elementet. Nuk ka kur farë kushte, nuk ka, në qenë se unë vetë kam fëmijën aty, po nuk jam i kënaqur. Zhekra është ndër vendbanimet më të mëdha në komunën e Gjeljanit me mbi 5.000 banor dhe 16 fshatra tjera me mbi 6.000 banor. Tani me mbi 1.400 nxënës që vijojnë shkollën fillore dhe mbi 200 nxënës të shkollave të mesme. Edhe pse në kushtet të këqija në Zhegër funksionon gjimnazi Zënel Ajdini me 2 drejtime, drejtimi i përgjithshëm dhe drejtimi i shkencave shoqërore, ku mësimet i ndjekin 110 nxënës, për të cilat kujdesen 26 profesor. Kushtet teknike në këtë paralele të ndarë nuk janë ashtu mira. Flitet se këto paralele të ndara do të bartën në Gjeljan. Sipas drejtuesve të shkollës, prindurit dhe nxënësit kanë thënë se nuk duan t'i dërgojnë fëmijët e tyre për të shkolluar në fshat në këto kushte të rënda. Në ndarje ju falenderojmë për momentje dhe ju akujtojmë portalin tonë RTV21.tv, të nderuar shikues, mirupafshim.